Vera Grabosa ka bërë spektakle fantastike, Ardit Xhebrea po ashtu bën spektakle fantastike. Ka pasur shumë emra dhe ka pasur produksione televizive që më vërtet kanë mbetur në mendjen tonë dhe ne thjesht i përmendim edhe sot sikur po, sikur janë ndër më të mirat, po sot kush do i bëj? Ajo ironia që po bënim në fillim të emisionit është fatkeqësia më e madhe televizionit shqiptar sepse sot drejtuesit e televizioneve masin suksesin me klikime, gjë që nuk është e vërtet. Sot bëhen emisione Trash TV që është gati 90% e asaj që ekziston ekranit shqiptare për të bërë klikime dhe kush i bëjnë klikimet, ose lakurisia, ose zënkat. Gjërat e lira, qip. Gjërat e lira dhe shumë qip, do më thënë që e degradojnë edhe imagjin ati që është në ekran. Dhe unë nuk e kuptoj pse duhet jetë kaq e nevojshme që ne të bëjmë emisionet e viteve 80 i ka bërë Amerika këto, Trash TV, Jerry Springer Show. Ashtu, ose Jersey Shore, më the thash, në vitet 90, ne i riprodhojmë në 2020-ën. Dhe okay, mund ta kuptoj që një apo dy programe kanë këtë audiencë dhe kanë këtë target group dhe kanë këtë lloj formati.